Spektakla e gjana e bën ato, po duhet me ba edhe këtë se tu jena për Po të unë folë kam për me diçka ofru ma gabim. shumë se ti, ti që ke, pse më ke inat? Unë kam ma shumë me ofru se ti? Ti Jo, nuk dosh s'kam me pas inat inat. unë. Unë të Jo, për ato gjë që duhet ke me bë, debatu. ti për lojën që Dhe bën, unë inatin gjithmonë kam ta kam thënë ushtarët e vazhdo. mirin, nëse Edhe kur e kam miri marrë përdor. këtu, Edhe Roger, nuk më pëlqeu edhe unë kur kam marrë faktin kur i këtu, the babi, hajde te krevati. Ja lamet e kam bë vajzët, ti e din dhe kam tallë. Nuk e di Po, gja unë se. po ti e din! Po Si jo, nuk pra e din, ti e mrapan, din! kur më the Ti ti e din mu shumë që e mirë, bane. unë po tallëm edhe për bërë Mrapan, hajgare. mrapan. Ti e din që imazhit ka aj atje, se ne kena ka një. Po, edhe unë e Dhe ti tallëm me duke e ajo. thirrë ashtu, Edhe unë e tallëm me po ajo. Ban. Edhe unë e tallëm me ajo. Tani tjetri më len me tall, pse mos me e bë? nuk ban. Pse mos me e bë? Jo, nuk bën për veten tënde. Aha, nuk bën për veten time, ti shife për veten tënde që e të bë, edhe për lojën tënde, edhe unë do shif gjërat e mia që jam të bë. Ama një gjë Po mu pra, që po nuk ma ka bën le pëlqyer, nam sot. që e ke thënë ti, ishe ajo muhabeti që bëne me mu në banjo, Që bënë? Që më fillove me thënë ti, tani ta kam thënë mos më prek, pse je tu më prek tani, nuk e kuptoj. Një më e ka kështu pa Jo, tendencë. po mos më prek, unë jem të tanë, mos më prek, se mos më prek, hiq fare. Pra ato njerëz që du unë me më prek, okej, është annoying, jetë më prek 100 herë kur jem të tanë nuk du. A kupton se kjo është Qa kupton kjo është? Kjo është fix honey trap. Honey trap është që të vë një Kur kurs dikush, kur një mjaltit. gocë, kur një gocë të thotë Pra, mos më është prek, për mos më prek, shembull- duhet me respektu sepse Shife, për është ma shembull, vjetër. Jo, është për këtu shembull, jemi lojtar, është zotri. Ish i dashur Po. dhe një i dashur që kjo e trajton si lole. Po. Dhe kjo ish i dashuri sa rrin do të për me e kap këtë tek pull Po. dhe i thot ma thirr këtë dashurin lole që ke që ta, ti bi. Dhe kjo i thot hajde se do më shku bashkë edhe pa honey trap e quajnë.